potencove Federatën e Futbollit Maqedonisë, më erdhi mirë se ti nuk je nga futbolli dhe të ka rënë në sy, 2 vite me radhë merr 0 denar, ndërkohë ka një arritje historike dhe dim që futbolli është sporti numër 1 në gjithë botën. Si e komenton ti këtë fakt? Kjo luftë me sa e shofun ka nisur pak më herët mes agjensionit dhe federatës prej momentin kur u përzjodh kryetari i federatës futbollit zotri Muhamet Sejdini. Nga i moment federata me agjensionin kam prishur do një mardhënje me sa e shofunë, janë prishur mardhënjet, për kjo nuk donë të thot që duhet të diskriminohet federata vetëm se Muhamet Sejdini është kryetar federate. Me thënë, agjensioni nuk i lëshon para Muhamet Sejdinit në këtë rast, por i lëshon sportistëve dhe klubeve sportive të cilët ka sportistë që janë edhe shqiptare dhe maqedone dhe rome dhe turqë. Me thënë, u indimon këtë rast sportit, jo Muhamet Sejdinit. Me thënë, me sa e shof unë tash nga ana ime, e shof që ka këtu një mosmarveshjen mes agjensionit dhe kryetarit federatës. Por gjërat nuk duhet personalizohen. Sepse me sa ka informat, kryetari agjensioni nuk ka qenë dakord me përzjedhjen e Muhamet Sejdinit për kryetarit federatës.